Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Jafton të merë një sot buke dhe këtë përbërës për të trajtuar problemin më të madhë të femrave. Shonda e bukes dhe si një acit ose basë. Në këtë mënyrë, shonda e bukes mund të ndihmoj në neutralizimin e pashit të lëkurës, e cila është një nga shkaqet kryesore në shfaqjen e akneve. Soda e bukës pikërisht ndihmon eliminimin e yndyrës së tepërt, ku kjo e fundi shkakton pika të zeza në fytyrën tuaj. Soda e bukës ka edhe veti antiinflamatore dhe antiseptike, të cilat ndihmojnë në zvogëlimin e pikave të zeza. Kur soda e bukës përzihet me ujë, krijohet një pastë e hollë, e cila ndihmon për të pastruar fytyrën për të eliminuar yndyrë dhe për të rëzuar qelizat e vdekurat të lëkurës në fytyrë. Me gjithatë duke pasur kujdes nëse kene një lëkur të fytyrës të ndjeshme, e cila mund të atësarruhet me të me përdorimin e sodës së bukës. Këshillohet që për para se të keni masat të aplikimin në lëkurën e fytyrës, të aplikoni atë më parë në pjesë të vogla dhe këmve tuaja, si dhe nëse shikoni që keni efekte mos që përdorni, por nëse nuk keni as një efekt anësor, mund të vazhdoni aplikimin aplikimi në lëkurën e fytyrës. Trajtimi me sot duhet të bëhet në këtë mënyrë. Përzjeni dy lukë sot me dy lukë ujë për të formuar një pastë homogene, e pastroni dhe thani fytyrën dhe më pasë aplikoni pastën e pregatitur mësi për mbi pikat e zeza. Nësa njëra nga pikat e zeza është hapur, mund të ndjeni më pak djekje, e lenjë të rajtimin të veproj për 15 minuta dhe më pas është plani. Disa persona e lenjë që soda e bukës të veproj gjithë gjithë por kjo mund të shkatoj edhe tharje të lëkurës suaj. Maskë këfetyre me sot buke, ju duen 2 luk me sot buke, 2 luk me uj, 1 luk qaj me lënk limoni. E pastroni dhe thani lëkurën dhe më pas aplikoni maskën me sot buke në fytyrë, mund të ndjeni edhe pak djegje. E që maska të veproj për 10 dhe në 15 minuta dhe më pas është plani me ujtë ngrohtë. Lëkura juaj mund të skuqet pak me gjitha të mësur shqetsoni, sepse kjo skuqe e lehtë të kalon në mënyrë të shpejtë. Soda e buka si pastrues për lëkurën të uaj. Përzjeni 2 lukë sot buke me 2 lukë me uj dhe një maj luke me lëngë limoni. Acidin në të që përmban limoni dhe prënë si një eksofilan dhe mund të ndihmoj në tharje në akneve. Lagi në fityrën tuaj me ujtë ngrohtë dhe aplikoni pastën në bilekur. Masajoni pastën në lëkurën tuaj me kujdes në mënyrë rrethore. Evitoni masajimin me forcë në lëkurën tuaj. E që maskën me ujtë ngrohtë dhe me një peshjerë të butë. Më pas do të shikoni se fityra juaj do të shkëlqej. Pas këti aplikimi me një krem hidratues mund të aplikoni në fityrën tuaj për të mbajturat të më të lagësht. Mund të bëni një banjo me sot buke. Në qoftë të se keni akne, mbi shpatu la ose në pjesën e gjokësit, mund të aplikoni banjon me sot buke. Idhni gjusëm tasi me sot buke në vaskën tuaj të mbushur me uj. Mos përdoni asë një dojt tjetër shkume. Më e përzini me dorë për të kryuar një masë mojgjene. Futoni në vaskën tuaj e pasë bërjes e dushit që ndroni aty për djetë dhej në 15 minuta. Shpërlaoni në dush pas banjës. Soda e bukës ndihmonë në ndalimin e kryimit të akneve duke minimizuar në këtë mënyrë pikat e zeza në shpatula. Në gjoks ose në pjesë të tjera dhe trupit që mund të kryoj në edhe rezikun për shfaqin e akneve. Soda e bukës është një substance fuqishme që ka një përdorim shumë të gjërë në gjdo aspekti e në të sonë të përdiqme. Ajo përdore në gatime për pastrime për heqin e njolave zbardin e robave, por edhe si një produkt bukurie mësoni në këtë video disa nga përfitimet fantastike dhe sodës së bukës. Soda e bukës mund të përdovre si një deordor antifreskët kondor djerësitjes. Këshillohet të përzjeni 4 lukë gjedhe me sot bukje, 4 pika vaj esencial nga i preferuar. Më pas të lueni zonën ku djerësis më shumë për të eqër në bakterjet që shkaktojnë aromën e keqet të të saj. Idhë në një filxan kafeje me sot buke në vazgë dhe bënë një banjo për gjusë mëre. Në këtë mënyrë do të pastrojeni nga bakterje dhe acidet të ndryshme që shkaktojnë aromat e këqia. Për një lëkur të bukur mund të bëni banjë një ose dy herë në javë. Idh pak sot buke në shampon tuaj në uj dhe masajoni duar dhe këmpë. Më pas i lani me uj të bolqëm dhe do të zbuloni se sa e bu do të bëhet lëkura juaj. U të përzjeni tre lukë gjedhe me sot buke me një lukë gjedhe me uj. Pastën e ne vendosë në mbithojnë dhe mbani për disa minutat. Më pasi që planit duart me uj të bolqët. Idhme një lukë qaj me sot buke në një gotë me uj. Pasi sodat jetë shkryrë, bëni gargarë për të hequr bakteret dhe erën e keqet të gojës. Gargara duhet të bëjt qdo ditë për t'i dhërë në freskin e durë gojës suaj. Për të pasur flok të shëndet që më duhet të ndisht një këto hapa. Shampo tradicionale janë të pasura me kimikatet të ndryshme që prishin balancën e skalpit dhe të bësoj në fl njerë në muaj përdojnë sodën e bukës për të ruaj të e në flokve. Nëse sodën e bukës e përzjeni me ujtë oksigenuar dhe të përfitoni një mas të fort, zbardhë për dhëmbët. Përsërit e një këtë mas njerë në javë për të shmangur dëmtimin e smaltit të dhëmbëve dhe për t'i dhë natyre freskin e munguar. Nëse i doni produktet kozmetike natyrore dhe me qmime të ulta, atër besojmë se soda e bukës është një aleati vërtet i bukurisë. Këtu do të dëgjeni disa receta për kujdesin në trupit nga koka dhe këmbë. Keni nevoj për relax, për të eqër lodhjen, për të gjithur sërisht energji, shtoni gjusë në filgjani sot buke në vazë këntuaj me ujtë në zekhtë, për një efekt tonifikues. Kështu do të keni një lëkur më të butë, pikër ashtu si duhet të jetë, dhe ndërko mund të bërë një skrap. Ju mjafton të dëgjoni me vëmëndje këto receta të bukurisë për të përfituar nga soda e bukës, dhe për të marrë vlerat dhe saj fantastike në shëndetin tuaj. Duk i aplikuar ato erë pasere do të keni më të lehtë përfitimin në trupin tuaj. Duk e ditur se soda e bukës nuk kushton shumë, përfitimet që do t'ja për trupit janë në vërtet fantastike. Ju jo mund të bëni një skrap të ëmbël për fityrën dhe për trupin. Për të qetsuar dhe për të pastruar lëkurën e fityrës dhe të trupit me skrap, pregatis një përzjerje me sot buke 3-4 tatuaj, 1-4 Me sot buke duke aplikuar me masajë rëtluese dhe delikate. Do t'i thoni lamë të mirë që lizave të vdekura dhe papastrtive dhe tjera duke i dhe në shkërqim tjetër dhe bukuri lëkurës suaj. Për një busi është e perfekte pastroni dhe zbarë një dhëmbë. Soda e bukës është aleati i qmuar për higjenën orale. Ju mund t'a përdo një atë për të bërë gargarës sepse soda e bukës neutralizon, acide dhe parandalon karjesin dhe erën e keqet të gojës Nga të hidhni vetëm një lukë gjithë dhe sot buke në një litër me ujë në një shishe, dhe ta përdojnë atë atër gjdo më në gjesës mbrëmje për para gjumit. Ndërsa për të zbardur dhëmbët dhe për të zhdukur njolla në përto, hidhni pak prej saj në furqën e dhëmbëve, duke përdojnë si një pastë për dhëmbët dhe pa exageruar me afton që ta bëni këtë ose dy një erosë dyrë në japë dhe rekomandohet edhe nga vetë dentistet për pastrimin e dhëmbëve tuaj ju mund të apërdurnja të edhe për flokët të shëndritëshë. Për të pasur flok të budhe me shkëllqim njërë në ja vilani duke hedhur një lukë qaj me sot buke në shampën tuaj, duke masajuar dhe më pas duke i shpilar me një kujdes të veçan. A të mund të apërdurnja edhe si deodorant për të përfituar kunder erave të këgjia. Për të larguar djersitjen e tepër dhe erën e pakënçme, një afton që s'qetullat të lueni me pambuk të lagur me uj me sot buket. Një deodorant i vërtet i ëmbël dhe me çmime të lira i cili mund të shmangë edhe produktet të cilat mund të dëmtojnë në shëndetin tuaj, të uaj, cilat mund të irritojnë dhe të kenë reakcione allergjike, sepse deodorantët prej sode nuk përmbajnë as alkol dhe as parfum, ndërkohë që ruajnë aromën natyrale të lëkurës dhe i afrojnë asaj freskie. Për duar shumë të buta për se të bëni manikyr, një afton ato t'im bani 10 minuta në njën me uj me sot buke për të pasur rezultate pozitive. Nëse këmbë të uaj ka nevoj për pushim, për ndo për këdheljet janë të vështira, atër mund të përdorni sotën e bukes. Duke aplikuar sot buke në një legend me uj, im bani këmbët për 30 minuta në të për të përfituar nga vlerat e saj. Informacione në këtë video ka në përqedhim të plotësojnë, të mosës zëvëndësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruese i kujdesit shëndetsor, dhe nuk ka në përqedhim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërve primet, ose efektet e sotës së bukës negative në shëndetin të uaj. Pasit ati gjonit këtë video dhe juftoj ati bënit laj. Like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuaj.